E para është gjyshi, është një foto që unë edhe kam bo tatuazh. Gjyshi ka qenë si babaj imi dytë, unë e thëmë kështu gjdo herë, ka qenë si një loj babaj për mu. E në momentin që nuk, do më thonë, ka u largun nga kjo botë, për mu e kaloni bëshllok shumë të madhë. Edhe halo, kur flasë për të emocionona, normalirë, sepse ka qenë shumë afër meje. Edhe për atë arsye unë edhe kom dash me bo tatuazhin, edhe për atë arsye e kom gjetë edhe këtë foto, sepse aty e kanë kuptu njerëzit pak më shumë atë raportin që unë e kom pas me gjyshin. Edhe për atë arsye edhe e kom gjetë këtë foto, sepse që sa mirë vrehet dashuria që e kom pas, se mu të regojnë... Faleminderit. Të regojnë print që kur kom qenë e vogër, kom qenë fmi që nuk kom shku shumë të kënjerëzit. Kom qenë ma kështu që kom qajtë nëse dikur shumë ka marë ndorë. E me gjyshin kanë qenë e kondër ta. Thojnë që veç me gjyshin jëmë rahatu, më kanë lënë të gjyshin edhe në kom qenë mirë. Edhe këtu mësë mirë, kom qenë shumë e vogër, ndo shtas një vjetë si kom pas këto. Ta shumë ti je gjdo ditë në ekran, je duke jetuar atë ndrën tënde profesionit. Në qovë se do t'ishte gjyshi gjallë, qëfar do të thonte? E me nduva një ditë, a beson këtë pytje që po ma bënë rësull, edhe besoj që kishte qenë shumë krenar me mu, sepse unë shumë vonë kom fillu me mendu për televizionin. Unë kom qenë gazetare e portalit, kom punu në portal, po pas taj erdhe një ko që u mërzita me atë punë, dhe thash, u bo në dy vjetë që jëm të e bo këtë punë dhe fillova me u mërzit, Leja dush me mendu me bo diqka tjetër, sepse pas jëm mërzit për dy vjetë, nuk munde me që të njetën me këtë punë dhe u fokusova në televizion. Edhe fillova me mendu me gjatë, edhe thash, ndoshta munde me qenë pjesë e televizionit edhe unë. Edhe sot që jëm pjesë e televizionit, jëmë shumë rahat, ndihem shumë mirë, më pëlqen shumë puna që e bëj. Nëse mundë me përmend, unë punoj në KTV edhe jëmë shumë e lumëtur që jëmë pjesë ati stafi, sepse jëmë përshtatë shumë mirë dhe me emisionin tarë që e modë eroj, është 4 herë në javë, është live gjdo ditë dhe unë së herë dalë para kamerës ndihem shumë vetë vetja. Jëmë shumë rahat dhe ndihem shumë mirë dhe mendoj që e kom arritë atë qëllimin për profesionin që tash veqe. Po t'ka shkun me në të aktrimi? Të që e hapat e gjyshit, me qenë se edhe ekrani erdi pak ma vonë. Shumica nuk e din, po e përmendin i fakt. Ndoshta e njojnë gjithë, Fifi, Filoreta Raci, është një këngëtare që krejt e dojnë, adhurojnë. Unë kom pas një tre mush kështu që kom punu me të, ajo ka qenë në studime në Fakultetin e Arteve, edhe më ka përgjedh mu për me qenë me lujt një shfaqje Romeo dhe Julieta. Edhe kardë dhe më ka thonë, Leja, kësha pas qef shumë me të pas ty në rol të Julietës. Edhe, si që dim, Romeo dhe Julieta është një dramë, edhe ajo ka dash me e këthy në komedi, do më thonë, atë loj të shfaqjes, me e këthy në romanit dramës, me e këthy në komedi, edhe unë e kom lytë Julietën, do me thonë kemi pas prova intenzive, reshë për 3 muaj, edhe e kom shfaqë në teatrin Dodona, para krejt profesorve të Filoreta Racit. Edhe pse nuk ishe studente aktrimi? Po, jo, nuk isha. Nuk isha, edhe kom qene vogën në fakt në klasë të 7 ose 8 më zga bofsha. Edhe kom kuptu që kom një farloj talenti edhe për aktrim, po, se di, nuk më ka ardha halja rasti për me shfaqë më shumë. Okej.